Coin Market Mall. Taksa prej 100% për produktet serbe e boshnjake duket se i ka dëmtuar bizneset në veri të Mitrovicës. Pronarët e dyqaneve aktualisht janë duke mbetur gjallë me furnizimet që i kanë bërë para vendimit të qeverisë së Kosovës, derisa thonë se çmimet nuk i ndryshuan. Sa i përket artikujve ushqimor, tregtarët këtu po thonë se kanë rezerva edhe për rreth një javë ditë. Mirë po, këtu në veri të Mitrovicës po mungon diçka tjetër. Në asnjënin prej dyqaneve që 3 ditë radhazi nuk mund të gjenden gazeta ditore. E tash kur këto produkte pritet të shënojnë rritje në çmim, tregtarët po ndjehen të detyruar të kërkojnë zgjidhje tjera. Qoftë se mundesh me blej as trajt për këtë servis. A kemi marrë të Kosovës me shtik këtu? Po, ne s'kam çare pa shtik. Duhet me shtik. Në anën tjetër, banorët po thonë se pavarësisht shtrejntimit nuk kanë kaht janë bajnë. Duhet me ngrën e me pi, duhet me jetu. Askush nuk të pyet nëse ke apo nuk ke para. E dikush tjetër nuk e ka problem që të blej edhe prodhimet të Kosovës. Do ta shikoj çmimin më së pari, çka më pëlqen, çka më duhet atë blej. Unë këtu kam lindur, jam rritur me shqiptar, për mua është njësoj, nuk e kam problem se kush nga vjen. Ndërsa marketet të mëdha që i kanë më së afër mi banorët e veriut, megjithse nuk falën para kamerave, ata pranuan se shumë serbe boshnjak blejnë aty, por se nuk kanë vërejtur ndonjë rritje të madhe të numrit të konsumatorëve nga kjo anë ditëve të fundit.